Rruga Metkat Qiku sërish do të mbyllet të premtën dhe të shtunën sipas njoftimit nga komuna. Segmenti prej kryqëzimit me rreth rrotullim në rrugën Vëllezrit Gërvalla e deri te kryqëzimi në rreth rrotullim te stacioni policor i Ferizajt do të jetë mbyllur si shkasi asfaltimit të rrugës urbane Ahmet Kaçiko. Zëdhënësi i komunës Elimarivci ka treguar se kjo rrugë pas asfaltimit do të jetë rruga më moderne si në Ferizaj ashtu edhe në Kosovë. Që nga nesë dhe më thënë dite e premte, deri tek edhe ditën e shtunë komplet, respektive deri në ditën e diel, kjo rrugë do tjetë blokuar, për shak të asfaltimit të pjesës komplet të rrugës Ahmet Kaçiku. Kësoj punët të madhe për i vjen fundi, pavarësisht që ne kemi qenë dhe më thënë në lëkurën të aqytit qëtarë për brenga që kam posë se i përket vënesës së kësaj rrugë, ju e dini që kemi pronuncuar edhe më herët se i përket problematikës së rrugës Ahmet Kaçikut. Pjesa dërmuese ta kushtimisht ta quajë faj, nëse mund të quhet, mirë po jo faj, ka qenë pjesa e infrastrukturës të Hekurullës, andaj deri në përfundimin e infrastrukturës të Hekurullës nuk kemi mundur të marrim hapa të tjerë sa i përket asfaltimit të kësaj rrugë, ndërsa tani ku pjesa dërmuese e infrastrukturës të Hekurullës është përfunduar, normalisht tash i ka ardhur rendi edhe pjesës asfaltimit të rrugës Ahmet Kaçiku. Kjo rrugë pavarësisht që pritjeve që kanë pasur qytetarët e komunës së Ferizajt, mirë po me asfaltimin e kësaj rrugë dhe e keni pa që është një nga rrugët më moderne që ka jo vetëm komuna Ferizajt, por edhe në nivel vendi, sepse është e paraqitur edhe shtigjet për bicikleta, edhe shtigjet e ecjes së qytetarëve, andaj pritjet edhe një herë po them pavarësisht që kanë qenë të gjata, mirë po ja ka vlerë sepse do të jetë një rrugë një nga rrugët me model thash edhe në nivel vendi. Parashihet që asfaltimi të përfundon deri të dielën e kësaj jave. Fatmirësisht sipas parashikimit të motit ka dalë që këto dy ditë të vikend do të jenë me diell, andaj edhe është në favor, domethënë edhe koha sa i përket pjesës asfaltimit dhe po shpresojmë shumë sipas planit dinamik dhe sipas asaj që është thënë nga prokurorësi, deri ditën e diel do të asfaltohet kjo pjesë dhe në ditën e diel do të jetë i gatshëm domethënë edhe rruga për qytetarët e komunës së Ferizaj. Ky projekt komunës i ka kushtuar rreth 184.000 euro.